Publikohet një tjetër video e personit që dyshohet se ka vrarë ish-komisarin Artan Cuku. Policia e Shtetit ka publikuar pamjet e tjera të një njeriu i veshur sportiv i cili hyn pranë pallatit ku banonte ish-drejtori i Policisë Vlorës. Është ora 18:53 minuta e datës 8 prill, kur vrasësi që dyshohet se qelloi Artan Cukun hyn në pallat. Ai ka pritur aty rreth 1 orë 20 minuta derisa të kalonte ish-drejtori i Policisë Vlorës, ku qelloi ndaj tij 4 herë, 2 herë në trup dhe 2 herë në kokë. Siç mund të dallohet edhe nga kjo video, personi i cili ka kryer vrasjen e mban gjatë gjithë kohës kokën ulur. Ai e ka studiuar zonën pasi siç mund të shihet, përpiqet të mos e ngrejë kokën ndërkohë që kapele e bardhi mbulon fytyrën. Shkallët që ngjit autori janë pranë pallatit ku jetonte Artan Cuku, ndërkohë që shihet në një moment që të kapërcej hekurat për të kaluar në anën tjetër të pallatit, në mënyrë që të mos kapet nga kamerat e sigurisë. Policia ende nuk ka arritur ta identifikojë këtë person dhe për këtë arsye ka kërkuar ndihmë qytetarëve për ta identifikuar atë, duke vënë një shpërblim prej 10 milion lekësh të reja. Edhe në këtë video dallohet qartë se kemi të bëjmë me një vrasës me pagesë, i cili ka menduar që t'i fshihet kamerave të sigurisë. Veshja e tij sportive me tuta, xhaket blu dhe me kapele ka bërë që të mos krijojë përshtypje tek banorët e pallatit. Nga kjo video dallohet gjithashtu që autori i dyshuar për vrasjen e Cukut e mban gjatë gjithë kohës dorën e majtë në xhep dhe dyshohet se ka fshehur njërin prej armëve të krimit. Në të dyja videot e publikuara nga policia, autori i dyshuar për vrasjen e Cukut përpiqet që t'i fshihet kamerave të sigurisë. Ish-komisari Artan Cuku vran mbrëmjen e datës 8 prill dhe dyshohet se kemi të bëjmë me një vrasës me pagesë. Policia po heton disa pista mes tyre dhe vrasjen për shkak të detyrave që ka pasur ish-komisari. Hakmarrje, por dyshohet gjithashtu se vrasja mund të ketë lidhje edhe me një konflikt për kromin, pasi Artan Cuku punonte në një kompani private që ruante një minierë në Bulqiz. Dyshohet se ky person ka patur edhe një bashkëpunëtor të dytë, i cili e ka ndihmuar atë dhe që më pas është larguar me biçikletë, por edhe në këtë rast policia nuk ka arritur ta identifikojë atë.